Triplim koshi, triplim koshi, ai gjuan dhe se bën, se bën. Çuna, do ndonjëri të bëjë ndonjë lojë me mua? Ajde pak. A jemi live? A mund të më thoni pesë fjalë të para që ju vinë në mendje kur përmendet fjala internet? S'di që të më fare. Që të tregoj? Ai italiani. Oh! Wi-Fi. Pesë fjalë. Oh, jo. Router, Instagram, WhatsApp, 5G, loja kompjuterike, informacion, ku di unë, Viber. U bën, u bën, u bën, u bën. I gjete, urdhëro për të fituar 3 GB nga Super Simpikal, sepse kjo është fjala e parë që neve na vjen në mendje sa herë që përdorim fjalën internet. Por tani, a do të fitosh edhe 20 euro? Pse ja? Në qoftë se ti aplikacionin e Super Simpikalit e instalon tani, ti jo vetëm fiton 1 GB falas nga vetë aplikacioni, por edhe 20 euro nga unë. Po. Ke telefonin? Okej, tani që ti e instalove përveç 1 GB, përveç 3 GB që të ke dhe 20 euro nga Super Simpikal. Faleminderit ty. Ciao dhe luaj të mbar.